Në 25 vite të regjimit komunist u vranë dhe u zhdukën 6.000 persona të konsideruar armish politik, sot pas 33 vitesh ende nuk ka gjurmë të varrit të tyre. Në një tres të zhvilluar këtë të mërkur u folë sërisht vetëm për shifra dhe një hard dërguar bashkive. Para puna me bashkit për t'i ruajtur vendvarimet dhe këtu kemi gjëra të reja, për shumë në Shkodër, kemi vënë tabelet dhe shrethuar vendi. Në rastin e hetimit të spaçit, është evidentuar vendi me autoritetin gjeospacial këtu, me barkode, është pastruar, është referuar që të ruhet të bëhet. Ne gjithë bashkive vazhdimisht i çojmë shkresa për hartën tashmë të evidentuar të vendeve dyshuara, ku janë edhe 107 vende. Autoriteti dosjeve thot se do të dërgojë në kuvend ligjin për angazhimin e institucioneve në gjetjen e eshtrave. Ne duam që qeveria më në fund ta marri përsipër hapin, janë hartuar aktet me tryezë teknike. Kjo VKM ndan punën dhe vë AIDSSH-n në qendër të koordinimit, duke përcaktuar dhe një buxhet, sepse duhet të thënë që ky proces është një proces që kërkon burime, pa burime nuk ndodh. Prokuroria nuk është e përfshirë në hetimin e autorve, por ka rënë në gjurmën e një varri. Deri tani kemi vetëm një rast në tjerë. Megjithatë, Shqipëria është shumë pas krahasuar me reagimin që kanë pasur shtetet e tjera për gjetjen e trupave të të vrarëve nga politika. Vende si Kroacia i gjurmojnë eshtrat e të zhdukurve në shpella në New York. Në diskutim u theksua edhe një herë domosdoshmëria e vendosjes së dinjitetit për të dënuarit politik.